A është mëre këtu? Inshallah e ka qilë. Po mëre këtu ku? Vallahi unë i thash, s'po marrin vesh me këta t'rit, jo. Shumë problem. Sërë besë erdhë një qatë. A o loth, a jeni mirë? Vesh ta hek jopin. Baca e lodha e mirë. Ja, fart ja, moj kjo? Që ka dole. Qysh jeni atë kina? Mirë, mirë, qysh jeti? Na mirë, shna shjem. A e lodha që shpo ka lëna? Ty be ka pak. A po ki punë heqa, në i shok me dola. Pa dolëm ka pak, që është për ty besumet me dalë kërkon. S'ki kush ka nasë. Ja, Po Murru. Ja, murru. Po, është mjekrën ma hej. Është mjekrën, mos të ecet? Jo, mos të ecet lemi. Po. Kujna vre lemi? Hiq ja mëra mos të ecet. Qysh? Hiq ja mos të ecet, po them, hiq Jo, ja. jo, mos të ecet Milen, qysh i kum pas. Vesh mjekrën ma hek, këtu mos të ecet Milen, në rregull. Ku është bre Milan mos të ecet? Hiq ja bre mos të ecet, kur them, hiq ja. Jo, mos si hek, kur mos të ecet, po çfarë të hek me? Për çka bre si hek? Mos të ecet lemi, vesh këto mjekrën ma hek, mos të ecet Milen si gjithë. Hiq ja dhe mos të ecet, kur të them unë. Hiq ja mos të ecet. O, bat, nuk i hek, jo. Pse si hek? Nuk i heki, se në jam burr. Burr? Po. Hiq ja, hiq ja ti mos të ecet, kur të them unë. Hiq ja. Jo, jo, mos më hek, veç mjekrën që atë gama. Hiq ja mos të ecet, kur të them. Me mjekër me krejt. Hiq ja mos të ecet. Mam ti mu, ranë shko, hiq ja me mos të ecet me krejt. O, nuk i hek, jo, bat, që atë ka pik. Oj, hek, i hek, hiq ja mos të ecet, kur të them. Hek, që besi ju ka tek, hek mi. Hiq si po çka? Si e ko mos të ecet. Çka të tek be bac mi hek mos të ecet që i hek atash. I hek po çka? A dim se më tek me, thonë, me t'i hek mos të ecet. Për çka? Ti s'dojshe me hek se thojshe jam burrë. Po. Veç doshta me të dëshmu që ti të trëh burrë si je. Se me kon burrë ishe ka qitë, që hek edhe pik! Po ti i hongre fjallë. Hajt, hiqi se bëhet baci. Kjo.